Vučić i kthehet ambasadorit Amerikan, ndalu burr. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić duket se është çuditur nga deklarata e ambasadorit Amerikan në Beograd. Kajli Scott, që nuk duhet fajsuar vetëm Prishtina. Si pas medjave serbe, reagimi presidentit serb vjen pas deklaratës ambasadorit Scott që në mardhënjet e deritanishme midis Beogradit dhe Prishtinës në munges të dialogut faj është tek të dy palët. Unë jam i habitur nga deklarata e Scott, ndalu burr. Ata thonë se ndajnë fajin. Thuajt, çfarë është faji ynë? Mendohet të ketë thënë Vučić. Bisedimet në përmjet Kosovës dhe Serbisë janë ndërprerë për shkak të vendosjes së taksës ndaj mallrave serbe nga ana e qeverisë së Kosovës. Një veprim i tillë thuhet të ketë ardhur si pasojë angazhimit të Serbisë për të lobuar në disa vende për të tërhequr njohjen e pavarësisë së Kosovës. Në këtë drejtim, përveç Brukselit, edhe Washingtoni po bën thirrje që palët të ndalin veprimet që dëmtojnë procesin negociator dhe të kthehen në tryezën e bisedimeve.